Po i afrohet të 80-ave, por mëngjesi çdo dite e gjen në punishten e tij. Ky është Haxhi Neziri, i cili prej gati 60 vitesh ushtron zanatin e këpucarit në qytetin e Krujës. E nisi punën në moshë të re dhe nuk ka hequr dorë edhe pse ka dalë në pension. Profesionin tem unë kam kap në moshën 18 vjeç deri sot që jam pension, që kam fillu vitin 79, po që jam sot në vitin 79 dhe akoma nuk e kam lënë këtë profesion. Me këtë profesion, unë që është e vërteta, kam kriju familjen. Kam mojtë shpin. Kujton se dikur në Kruj ishin 10 këpucar. Kemi qenë e 2-3 këpucar. Kurse maj funit, kam një lënë si këpucar, si vetë vetë ju, erdhë o arrit, u shkrojnë profesioni o pingvet. E në kështu që ja kam këther vetëm shërbime. Shërbimet bërë që aves kam kalu, dëri sët. Neziri tregon se vite më par, kërkesat për këpuc nga qytetarët, por edhe nga ata që jetonin në fshatra ishin të larta. Kam pas bo o pinga thesi, gome i themi në horari, plus këpuc vaketi me likur nalt, gomat i kemi pas pre, bojshim o pinga, mrejnë e jashtë gomë. Ku i shëpeshin këto pinga? Këto pinga me të thënë drejt një shqitë kur ishte kohë e monizmit, i kina pas grumdohë që magazin dhe i shqitë që shqitësat. Kurse kam qenë me punë në dyqanin Dërëgjik, pazarin e vjetër, atje në kanë pasar edhe turista të nga blejt o pinga, sigurisht ne kina pas bo me fletë përësi. Atëherë kina pas bo pus për malë, për fshat, i shqitëshim me fletë përësi të regull, sa që në turistat në kanë pasar të po për koreksi dhe i kanë blejt. Sigurisht i epshim fletë përësi. Poplit gjithmonë me fletë përësi. Si mas numrit që kërkote. Kishte kërkesa në treg, pa? Pas kërkesa tregu jashtë mase. Ndër materialet që përdornin, ishin gomat e vjetra të automjeteve. Lëndën e parë, gomat i mershën për klaçit. U furnizuishe goma Zitori, Zizi dhe goma Skuder. E ata gomat e vjetra Skuds. Po? Gomët e vjetër e meni? I mershim, e i preqim, i përpunojshim, e i bojshim gomën. Zanatin ja ka trashëguar të birit. Për shkak të fitimeve të ulta, ai është detyruar të punoj në një kompani private. Me gjitha të pas diteve, shkon dimon të atin në punishten e ti. Gjali im ka dëshire në punoj zanatin, mi e pa me të thënë drejta nuk në matë dyve më këto profesioni dhe ka detyruar gjali, po këtë zanat ka, ke firmat e këpusët. Dhe punatje, mas ditje, për dit pushimi, vje e punëm 200 vetë. Gjatë 60 viteve u ka shërbyer klientve të shumët. Prej tyre kanë nga ata që ende i kanë mbetur besnik mjeshtërisë të tij. Vi gjithmonë këpusët e kam rrëgloke Gjeneziri. Zanatali, puna e bëtë mirë, i pëmërëzicëm, dhe njëkohësisht zakonisht vi edhe rri vazhdimisht. Zanati i këpucarit dikur shumë i përhapur, sot po shkon drejt zhdukjes. Në Kruj, Haxhi Neziri është ndër të paktit që vjon ta ushtroj akoma.